Kujer shok mi sa vini në zën gaming TV. Në më zonë të kësht. Dhe unë. Sa djena vësa? Dhe unë vësa, il zoni water bottle flip. Ja. E para. No. No. Oh my god. No. O dhe në vidin e kaluar, what the fuck. Në e lëzën tjetërin. Oh yeah, një me zera. Një me një. Një me një. Hej, të më qëllë gujen. Oh no, shit. Dy me një, what the fuck. Titullin nga mjarë në sa fitojnë. What the imen. Ku dhe më bën kotra. Dhe e zetë që se parë. Nësë më në, cëllë më është të më profin. Kam bretë ja, prea. Nësë të profin. Nësë të kupin. E të perfect. Po të tën, tën. A ja më më të të fucking kisë. Aha, ti. 4-3. 4-3. 4-3. E dhe që isëm të në para sësojnë. 4-3. Në dhe që tash. Tën, tën. Bara zot, rezultati, 5 me kotra! Qosh me kotra? 100 me kotra! Aj, shit! Dhe babi! Qosh me kotrina, 7 me kotra! 8 me kotra! Kelon! 9 me kotra! Rëdhë me kotra, pjesë e parë kryshtë për prej. Po kësuj. Vëjtë një stja, që të e. Dhe një zëtë luja. O, një mëjtë me kotra. Le me fitu. Ikë mëre. Një mëjtë me 5. Një mëjtë me 12. Një mëjtë me 12, o? Një mëjtë me 5, mëre për të batu dhjem. Por, buto. Uuu, dëmëzët me qështë. Ah, u pa. Kësë e disë këma tonë. Ojo. Në. Në, 13. 13. 13 me 7. Oh, 14. Po, për 14 me qështë. 14 me 7. 7 me qa kom bune. 8. 15 me 7. 15 me 8. Ha, që e lëshue. Hajë të këshyra. Opa, smita. 15 me 8 kema. 15 me 9. 15 me 10. Shët! 16 me 10. 16 me 10. 17 me 10. 12 me 18. 12 me 18. 13 me 18. Ma! Ja! Edhe njo! Vë që dhe shto? Fitore! Dhe zë që ka për qërë më sarë, më qërë, më zë që e shumë në video. Tënë kërë.